Machst du Gärschni? Dabei du noch wie eine Kostad kann chill ne Disco. Disco, Disco, Body Body, Kuschbar, das ist ja mein Body. Ich habe Fitte in ihr, sagt der Ranger Weire. Ach, du ne Bresse Fitte in ihr. Bei Dosch, wo Kadal sei, dass im Schila Mysterious nach Knautsche. Und Knautsche Dithmon, der in der Pfaffensee. Ich am Weiß das Bukor, ich am Weiß. Disco, Disco, Body, Body, Kuschpotatz, Butter, komm, Schild. Ja, ne. Tash, jam një fel mën që s'ka mu qilë shama, pa këpëtë, nashta dhe që të o vesh. A mu ju kështu fërë dhe. Si dhe mos kur qëjtë burin, nashta që e kam burin gjelëse, unë zbesejnë dashëri, po pa thëmë, pe marë shëmbull, se nashta delë në jollë që i ma kuptën jetën, ma kuptën zemrën, ma kuptën shpirtin, unë kuptën për gjithë shka, nashta delë dikush, edhe unë nëse zdojnë ajë më vejsh, unë shumë qëllë, nuk vejsh e. Unë di që ishë kam qëllë me dojnë një burë, ma më kuptu edhe me kuptu e. Ju me pos gjelëzi shumë shumë të i përt. O vlo bre, me të kuptu edhe të kuptoj edhe kuptoam. Edhe me shiju jetën o si dy shpirë ta binjak o Allah. Falimenderi që ma ke pu këtë shpirë. Qysh me thonë ryshe di qysh. Isha Allah del dikush bre që më kuptan bre ja unë usha zemrën kush del. Edhe ka me kuptu gjithë. Thot po dalj me pi kofë me shuk. Del zemër, del me thonë. Del, del me men. Bone, unë vjen ajtë fëtë në i sen. Kuku që ka me qitë. Kuku. Ka me ta qitë në congë. Qërë. Du me gjitë bë një djollë që ju më kuptanë, pasha në nënë. Edhe që e kuptanë janë. Para me nesh par jetë e ishkon unë me dikan anë të mu fritbor kishta të zonë të qitë fatë kështë shkraf shkraf para me nëje sa mirë të pa ondra më si më shel wow me kryu familje me bave busha me shkun dejti me be busha me mësu nëtë se për vete fër të knoqë. Nejse, pritë se jëmë të punë e unë dërë njerës. Unë ka për qove. O, njerës, saj mirë, koka. Po thët kina me bët dorë, së më ka me ta vesh vellën e borë. Që gjigondi, që kë gjentelmeni, qyre, kumet. Qyre gjentelmeni në knoqëm të kishë me ta, shumë djali mirë është. E, të, pritë se më janë dhe jam të ja ka dhe njerë dhe. E mirë mama? Mirë mama. Mama. E për që po një të pasë si zhurë me të të pshhh. A i në të të gjohë ka shanë. Nuk ka shanë sa jetë zhurë më shtë të ti. Ja, da të më shanë se me konë më këshë në fanë. Dilë ha një të jetë për esës, u ka një të si me përzitë shu gjohë. Qysh për duhet me dollë? Po thëm, dil hajtë e apet, që për njët një fërë sezonu. Okej.
njerëz mos janë dhënë për të madhe. Pak jam unë vetit nalt, ama o shumë djole mirë. Hajë se s'po ka me hamë në nejtëla. Djole mirë është, sërjezisht, po... Se cili kina qef me amojt vetit nalt. Në aksion më dëratur të doshur. Allo i qili 100 t'i këtu, ka se ti be... Blëh, kanë me ta fut një mas një. Më rikeq. Hajde mëre. Bama e një vajt. Kukus përmi qëtë kamendit. Kamendit. Ku me jetë mëre aj. Ku ju t'yje. A jetë një stash? Alo. A përshet që të dhe është të bo? Kush fulli, ka bërë ka në herë. A, do më thonë fulli, ka nga konë në malësurës kërë. Të lejtë shumë keqe kokje. A po më njën që, unë e do e lakështë të, e ka përpjith. Internetin e ki katastrofë. Të ve përren. Hej! Hej. Kështu e po një ander. E dhe? Edhe kështu ja ka dhu këty në se qanë dhuz. Ha, kështu? E ku po një ander, une me një djoj. Gjëqysh e kuptoj shumë njën e tjitrin. Mhm. Edhe unë i besaj që ajë unë besaj ki. Edhe tash, ajë tha për shkri me shuk, me pikofi, unë i thash ajë një shka. I thash po, i ti kish met me veti, se unë kini këto. Edhe me ka bo, më staninë, unë ka pusë në bolë dhe ka shku. Edhe të në apetohë. Okej. Edhe të në diqish... Ishte u dush, u shumë, të ne thak... U dush? U dush, u përqar shumë, apë din. A, se thash në t'i puhë, thana i zendë, thash sa u bo. Ja, unë dërë halesin a puhë. Thash ka dule, ka të shpejt mu dush? Jo, i na dush, i na puhë, se... Për puhë se na, u ba në partner, që sa, a unë dërë, ka dole, se a unë dërë. Pa, hajtë.